Përshëndetje, mirëse erdhët përsëri në kanalin Bruna dhe Marinela. Siç e keni parë dhe nga titulli, video e sotme do të jetë një prank. Ju tashmë e dini se sa qefi kam unë prankët, kështu që kjo video është në territorin tim. Jam vetveti këtu. Këtë lojë kam vendosur që t'ja bëj nënës. E kisha me dy mendje se thash bo po do e mërzis, bo bo kështu, bo bo ashtu, po s'ka gjë, ajo është e fortë dhe 5 minuta do zgjasi. Pastaj do i them më thjesht një lojë dhe do qetësohet. Këtë ka të mirë prankun që të mërzit për momentin, pastaj të lumturon. Tani jam këtu te dhoma, do mundohem që ta lë telefonin në një vend të fshehtë dhe prinku që do i bëj nënës do të jetë ky. Geri, që është vllai im, për ju që nuk e njihni, ka ikur në Gjermani dhe ka ikur përgjithmonë, por në momentin që ka shkuar aty, kanë thënë që duhet bëj disa ditë karantin, pra që nuk duhet të dali nga shtëpia. Dhe unë kam menduar që t'i them nënës që Geri ka dal nga shtëpia dhe pse ka qenë karantin dhe kanë kapur policët. O, zoti ma. E kështu nuk e di tani. Kjo do jetë thelbi i prankut, i lojës që unë do i bëj. Shkojmë se si do më shkoj, a e do mërzitet pak, po s'ka që do i lumturoj më vonë. Ta shojmë. Vendosur telefoni këtu mbrapa kompjuterit dhe shpresoj shumë që të mos ta shikoj. Shpresoj shumë edhe tani për pak do të therras që të vi këtu edhe doja të them muhabeti. Nana. Hajde pak. Do të themi që aty të dyqani, kishen thënë ato më tregoj dokumentat, kur ka ardhë, kur s'ka ardhë, kur shë jeti. Amërët me bashkën familjarë, po sa ke që ka ardhë, kishen thënë ato një javë. Një javë i kishen thënë, kjo ti kesh kejtë karantinën, i kishen thënë, edhe do i kësh direkt për Shqipëri, urgent. Po si... Për këtë zëjbe, edhe i kishen thënë që që sot njëset gjere. Edhe përveç kësa, i kishen vën gjohë, ekspuls 2 vite. Ekspuls 2 vite edhe job. Qa më thejme, bro? Edhe ashtu mërzita, nuk e di qa do bëjë tashi, mund t'kallë edhe në gjyqë, se nga që i bje ka shkel karantinë, se Gjermani është shumë... No, qa më thejme, bro? Nuk e di qa do bëjë do nësi ka i këtruri, Gjeri sa tashi nuk e përdor do të më telefone, si ja këshin bloku ato telefone. E ka një direkt për aeroport, 2 vite ekspuls, 2.000 euro, 5.000 euro gjop, edhe rezikon që të mos t'i japin më bashkim familjar, vetëm se ka shkel karantina. Qa më the me Bruna, qa më the me Bruna, po pëse doli me Bruna? Po se ka ditë, më nëmë se ka ditë. Më mirë mos më kështë planë. Unë ca isha me dhe mi hoke, ca u bërë të... Po mirë mos më mërzik, po vëmë se që t'i bërësh? Qarë mos mërzite me Bruna, që shkjo mos mërzit, që i qërë së mërzit këti? Dhe a që mërzit, apo mos i kam thënë as mamit as babit, se po i thash mamit, mami bëhet keq? Bëhet keq ajo? E zezo... As babit, se më tha vetë mua, thaman mos i trego njëri, u tha se do visot ndarë, ka të thë atë shpi. Se si doja bëjmë nuk e di. Qope mos qenë e njëri të ashtë që të regulojmë. Zezë, që të regulojsh ti të ashtë që i ka futurin pulsh ti të regulojsh të një. Që të regulojsh ti të një ti? Ua, që më të fejë ti? Po mos qaj me si qanë kjo. A jenë që ka ti të mirë me shëndet, që ti bëjmë të një? Që të ashtë që që i ku me gocë. Po s'do me në s'do fati. 3-2 vjeta i të ashtë që i pashkuar ati. Që ti bësh? Po në sumërzi tani qa të bërë? A imë tha mu si thë njërë, po më po të them të se di që ti mi thë gjitha, dhe përse mu si them e të më të gjitha. Jo, sa më në qartë të thani, ja është pika me të rafëve, qartë thani. Ase 2 vite, ja mi ke shpejt 2 vite.
Basë edhe erën punë, sa i kështë të që do dalësh në gjyqë, që duke kolajti, po do dalësh në gjyqë, se sta japim pa gjyqë ata. Edhe t'hikish, edhe Azizi, kur t'hiki, do dalë në gjyqë. Se ti edhe unë mërzita shumë. Ua, që paska gjetur. Vjena e tashi, po njëse për aeroport. Direkt se është njës me policisë. E kanë marrë ata direkt për në aeroport. Ma që paska gjithë... E dona kështë e lën punën, kështë e vikë direkt nga puna... Që paska gjithë... A se dona se kështë e takuar... A e tha 5 ditë karantinë ishte... Kur e kanë jo, kapë? Jo. Sot e kanë kapë? Sot. Sa një ajma më të kanë kapë edhe më përpare edhe s'ka thënë gjë. Sot i ka ardha jo, fleta. Sot më thaj... Ma që paska bërë a i moj... Po pse doli me ti... Kështë e dalë në dyqanë me si që kështë e blirë bukë më duket. Unë, pa ata, Gjermania nuk ka regula, nuk e tip se ka da, Gjermania ka shumë regula. Pa dhe këtu ka regula, kusht letë të prishesh karantinë? Shumë kej, shumë kej. Ua, që më theje. Mësë më rëzit, zemëri. Pa lejë që më më thuaj, mësë më rëzit, mësë më kështë ta në mirë, sa të kështë më rëllë në punë. Zdo me zdo, kur nuk do, nuk do, s'ke qaj të bënë. Ua, sa u gëzua i jo, i zeza u më për të. Ua, ua. Su mërësit. Ua, ua, ua. Më raft pika më, unë, tha që shqiptarët zdo marrin më viza se si ta për Gjermaninë. Sa ti kiri Rusje, nuk do marim në vizë, shumica. E thash, në shqyqyri, thash, do një shpëtoj, kiri, thash, mori vizën, thash. Qarë fati e i, thash, shpëtoj, mori vizën. Ja, fati, Gerit. As një avë si bëri. Pa, e se dy vite kalojnë shpejto në, po mos i nxjerrin probleme tjera, se dy vite kalojnë. Qajnë dy vite ekspulsa zgjë. Vjen dona, tjetojnë te i bashkë, që të bëjnë? Si vjene dona? Si vjene dona shumë? Që të bëjnë punën, se le do të ajo, po? Ua... Unë bram të pa video në Gjerit. E donën, për që jo? E pra... Video në që kishtë e vajtë Gjerit surprizë. E pra... Ishte shumë e bukur dhe ma më qërë shumë. Unë të pa video në rëmë, pas kam pas cikletin, bram jo video. I morëm të syshme, se video e bukur, në qinë komente, në qërë e morën sy. O, qërë më thej, më i vajs, qërë më thej, më i vajs. Nëna. Kjo ishte një loj, nuk është e vërtet! Kjo ishte një prank, nuk është e vërtet, Gjeri është Gjermani dhe shumë mirë. E kam telefonin ati. O, qërë më thej, më thej, më thej. Kjo ishte loja. Zemra i mërë. Po t'i bejnë qint loja, vetë me këtë mirë. Qint loja. Kjo ishte loja me zemrë. Më t'pullë në kratë. Kjo ishte loja. Frita marrë telefoni. Kjo ishte loja. Më falj. Më falj se lutën se e di që u mërzita. U mërzita shumë? No. Zemra i mërë. E të prova pak me këtë prengu, në? Po tani e lumëtur. E lumëtur shumë jam, po më jash këputur shpirti fare. Zemre, ma e dorën të. Oh. Ja dola, e hëngrem, e besove. E besove se. Se ishte për të besuar që të më shkretë. Bravo, më falë, më falë. Nge falur? Të falë, me në qitë mirë, vetë ma i tjetë mirë. Dorin që i këtë ngrijem, që të bëjë. Ta pasim që të tensionin. Qa të bërë? Se unë e kam, unë dukuj t'ja bëj këto prank-e dhe ja bëj gjyshe se di që kjo është e fort. Emocionohet, është si puna ime, po është e fort. Apo ja? E po, unë me për ty e për Gjerin, usë. E zime. Një pra dhe i përshëndesim gjithë njërzit? Qa të përshëndesim, s'kam... Shpesim mësë më pushkatojnë, pëse ja bërë në nëstëp, pëse ja bërë në nëstëp. Në që ka që ti nuk e e mërzitur me mua, je? Po, nuk jam e mërzitur me, po mërzita për djalin.
Mirë tani, përshëndesim gjithë njerëzit që na ndoqën, shpresojmë që t'ju ketë pëlqyer këtë video. Ju përshëndet, na u gëzova tani, po u elmova, u elmova. Jo, jo, ishte Gjergje Shaka, Geri është shumë mirë, është në Gjermani, me donën dhe e ka kaluar karantinën, kështu që nuk ka më karantinë tani. Përshëndesim, faleminderit që na ndihni. Dhe mos u bëni më rrallë se do mere mendën në vetë, ashtu do i ma stacionin, do e pudhë, do e qëtësoj. Paqim, bja paqim, paqim.